Kaloja e vushtris, kaloja e novobërdës, kaloja e arilacit dhe së fund me zbuluar kaloja e vëqakut. Janë ato të cilat në flasim për një histori vërtet e lashtë të popullës shqiptar, të shqiptarve që jetojnë në Kosovë dhe gjithandej në vende tjera të botës. Janë disa monumente vërtet të rëndësishme për të dëshmuar të kaluarën tonë dhe historinë që neve kemi pasur si popull. Neve po asjelim në një përmbledhje këto 4 kala, duke filluar nga njëra prej më të vjetrave që është ajo e vushtris, e për të vazhduar më pas deri tek ajo që është zbuluar këtë vit, themelet e të cilës janë gjetur këtë vit në fshatin Vuqak të Drenuasit. Nëse do të bënim krahasimin e gjendjes së kalasë së vushtrisë para disa vitesh me gjendjen e tanishme, do të mendoni që po flasim për dy objekte kulturore krejtësisht të ndryshme. Kur kemi hapë na dyrt për herë të parë në vitin 2008-2009, s'kemi mujt thjesht me penetru mrena nobor prej therave dhe prej bërlogut që ka qenë aty. Aty ka ndryshuar gjithçka, duke filluar nga dyert e hyrjes së kalas e deri tek gjendja e mureve. Kjo struktura e re tash që keni pa në kalane vushtres është e montume asisoj me standarde botnore që me të vërtetë në çdo kohë në çfarë na intereson prap ose në çfarë kemi prap interes për hulumtim arkeologjik, ato platot që mundesh me ecë nëpër to për lëvizje, për vizita ndryshme, mundën mu largu dhe hulumtimet arkeologjike prap vazhdojnë. Kështu, qysh në hyrje të kalas, gjëja e parë që do t'ju bije në sy është një objekt i improvizuar, i cili do të shërbej për organizimin e ekspozitave, por edhe të aktiviteteve të ndryshme kulturore. E për të lëvizur në kala, është ndërtuar edhe shtegu, i cili do t'ju shpije në të gjitha pjesët e saj. Pak më tutje, në mes të oborrit, të rrethuar me shufra metalike, gjenden edhe dy punaret e kalas, të cilët duken shumë më ndryshe se që kishin qenë kohë më parë. E ajo që ka pësuar më së shumti ndryshime, pa dyshim është kulla e kalas. Sa i përket mureve dhe kullës së kalas, punët tashmë kanë përfunduar, thonë arkeologët. Mirë po, arkeologët bëjnë të ditur se gërmimet arkeologjike do të vazhdojnë, për shkak se në këtë kala ka edhe shumë për të zbuluar. E nga njëri prej qyteteve më të vjetra të Kosovës, do të shkojmë në mes të rrafshit të Kosovës dhe Anamuravës, rreth 20 km larg kryeqytetit, ku shtrihet qyteza e Novobërdës, një vend i bukur malor, i cili në antikitet dhe mesjet ishte ndër qytetet më të zhvilluara në rajon. Rruga gjarpërore e tëra e asfaltuar e cila ju shpije për në këtë vend, është ndër rrugët më të veçanta të këtij rajoni, nga se pamjet që ofrojnë kodrat e larta të këtij vendi janë vërtet
për qytet mesjetar, njërin më të mëdhejt dhe më të rëndësishmit, jo vetëm në Kosovë, po dhe në Evropën Jugëlindore. Burimet historike përmendet si qytet mesjetar, dhe kjo vërtetohet edhe nga gërmimet arkeologjike. Por nga gërmimet që arkeologjike që kemi bënë në vitin 1983, rrëz qytetit, përkasir rrëz kalas mesjetare, kemi hasë në shtresa dhe moneda të antikitetit, që janë dëshmi që kalasi kanë prapri qytetrime shumë më të lashta se sa mesjeta. Pas do t'ju shfaqen edhe format e mureve, të cilat rrëfejnë jetë. Kod nga një muri i cili ndjek izoipsen e kodrës, pra nuk ka një formë të rregull gjeometrike. Muri ka pas një gjerësi që ka vërju nga 1.3 dhe 2.20 metra, pra varsisht nga hapsira që është fortifiku, që i bie, nëse një hapsir ka qenë ma qashme në aspektin geografik,
Malet e qashme është kushtu ma kujdes fortifikimet rrjedhimisht, muri ka qenë ma i fort, ma i gjerë, ndërsa nëse hapësira ka qenë ma fështire qashme, edhe kujdesi ka qenë pak ma i vogën, kuptimi që ka qenë ma i ngusht. Muri është ndërtum kryesisht me tekniken Opus Mixtum, pra që është një kombinim i tullave me gurë të zones. Mirë po kemi rastet caktume kë është përdorë vetëm teknika Opus Incertum, pra vetëm gurë pa përdorim të tullave. Muri është i përforcum edhe me kontrafora, pra kemi rastin e kontraforës të që kanë qenë shtylla mbrojtëse. Si çdo kala, edhe kalaja Arilaçit përveç mureve mbrojtëse, kishte edhe kullat. Pasi të keni kaluar vrojtimoren, do t'ju shfaqet porta e kalas, e cila sipas arkeologëve, në kohë kishte postuar ndryshime. Kjo mbase për shkak të pozitës së saj, jo dash të favorshme. E shti shumë kalat të tjera, edhe kalaja Arilaçit, shumë pranë portës hyrëse dhe kullave fortifikuese, kishte edhe hapsirën banuese. Hapsira këto në të cilat kishte pasur gjetje të shumta arkeologjike, si vegla bune, monedha, tulla, fragmente qelçi dhe struktura arkitektonike që posaçërisht theksojnë periudhën e antikitetit të vonë e në veçantia atë të kohës së Justinianit. Nga kjo pjesë e kalas, peizazhet e natyrës të cilat do t'ju shfaqen janë fascinuese, lëndina të cilat duket sikur nuk kanë fund, aeroporti ndërkombëtar Ademi Ashari, por edhe pamjet e bjeshkëve të larta për rreth, do t'ju bojnë të kuptani pse të parët tanë kishin zgjedhur që kalat e tyre t'i ndërtoni në pika aq të larta, të cilat ishin tejet strategjike për vëzhgimin në një hapësirë të konsiderueshme, jo vetëm rreth kalas, por edhe të gjithë territorit rrethues. Në pjesën më të lartë të kalas, gjenden gjurmë të shumta të rënojave, të objekteve sakrale, profane dhe utilitare, gjurmë këto të cilat këto objekte të trashëgimisë kulturore e bëjnë unik, jo vetëm në Ballkan, por edhe më gjerë. Prania e këtij kompleksi unik sakral dhe numri i vogël i objekteve profane nga ana tjetër, përkundër faktit që janë realizuar gërmime të shumta, pothuajse në tërë hapësirën brenda kalas, i bëjnë arkeologët të mendojnë se kalaja Arilaçit gjatë antikitetit të vonë më shumë paraqiste një pikë peligrinazhi se sa një refulgjum. Padyshim se gjetjen më interesante dhe më të veçantë në kalajën e Arilaçit paraqet kompleksi sakral, i cili është i vendosur në pikën dominante të kalas, pra dominon mbi kalan, dhe cili është i kompozuar nga dy struktura identike, si për nga dimensione, teknika ndërtime dhe materiali i përdorë. Madje, edhe distanca në mes këtë dyrë dy objekteve është e barabartë me gjërsin e martiriumeve. Ndërsa në pjesën përëndimore është edhe ndodhët një kish, e cila është e tipit longitudinale, trianiace, ka nartex dhe exonartex, ndërsa në pjesën veriore ka një sakristi. Interpretimi i këtyre dy objekteve identike, sigur që nuk ka qenë i lehtë për faktin që janë unike, janë të veçanta dhe kemi pas mungesë të analogjisë. Pra të tilla, ndërtime të tilla, nuk janë dëshmu jo vetëm teritorin e Kosovës, ma djasë në rajon, por edhe me gjerë. Me gjithat e bazur në karakteristikat e këtyre dy objekteve, si dhe faktin që këtyre objekte bashkan gjitet edhe një kishë, ne mendojmë që fjala është për dy martiriume, pra martiriumet janë bazilika apo kisha ku janë rrujt reliktet e martirve, dhe në rastin konkret mendojmë që në këto dy martiriume janë rrujt reliktet e Shenflorit dhe Laurit, dy martirve të parë të Dardanis, pra me cilet fillojnë edhe dëshmit e krishterizmit në Dardani, të cilet janë martirizu në shekullin, në gjysmën e dy shekullit dytë në Olbion.
Kala e veçantë është edhe Kalaja e Vuçakut. Rreth 12 km në jug përëndim të Drenosit, rrëzmalit të Kasmaqit, gjendet Vuçaku, njëri prej fshatra më të veçantë që ka Drenosi, të veçantë e shumë të rëndësishëm për komunën e Drenosit, por edhe për gjithë Kosovën. Vuçaku ne bën lashtësia e tij, por edhe historia më e re e Kosovës. E ne sot do të ndalemi tek e para, pra tek lashtësia e tij, e cila na dërgon deri në parahistori. Të vendosura si kurora, si për Vuçakut, gjenden gradina madhe dhe gradina vogël, rreth të cilave Drenicasit, për shekuj të tërë, kishin thurur legjenda e mite nga më të bukurat. Dhe kjo jo më kotë, sepse legjendat dhe mitet tashmë kanë dëshmuar ekzistencën e tyre. E gjithë kjo, falë gjurmimeve arkeologjike të bëra këtë vit nga Instituti Arkeologjik i Kosovës. Si vjet kemi arrit fal mbështetjes e Ministrisë së Kulturës, Instituti Arkeologjik kry gërmimin e parë arkeologjik në Kalanë e Vuçakut. Ka qenë një projekt jashtëzakonisht i vogël, po që kemi arrit me pak buxhet bëjmë një punë jashtëzakonisht të madhe, për faktin që interesi jon ka qenë që sqarojmë në radhë të parë shtrirjen e vendbanimit, kompleksitetin e vendbanimit, kronologjinë, që si është datimin se kur fillon jeta në këtë kalo dhe deri kur ka vazhdu, dhe paka shumë të shofin shtririn, gjithësisht linjat e murit rrethues, gjithësisht të periudhës Justinianit. Deri më tani ne kemi vazhdu gërmime dhe paralelisht e jemi mundu që strukturat që janë dalë të konservohen. Bëhet fjalë për depozitimit më të hershme që ne kemi arritur në kop tani me gërmimet arkeologjike, sidomos në pjesën lindore të Kalas, ku është hapë një sondë e vogël dhe që ka dhënë material jashtëzakonisht të pasur të periudhës së bronzit të mesëm dhe bronzit të vonë, për të vazhduar pastaj me periudhën e Bajica, Vërbovci, Tërsteniku, Kulbovci e shumë të tjerë. E pamja që ju ofron kjo kodër, shkon edhe më tej, prej saj do të mund të shihni një pjesë të qytetit të Pejës, bjeshkët e Rugovës, bjeshkët e Istogut, bjeshkët e Prizrenit, por edhe ato të Shalës së Bajgorës, të cilat nga kjo distancë madhe, duket si kur i bëjnë roje kësaj kalaje ilire.
quhej qyteti i madh, duket se më në fund do të flasë me gjuhën e gurëve dhe themeleve që fshej në brendësi. Dhe teksa jo flet në gjuhën që nuk ka fjalë, e gjuhën që vetëm ata që e duan natyrën dhe që e duan mistikën e kuptojnë, ajo na fton të gjithve që ta vizitojmë dhe të mrekullohemi me pamjen e saj gjigante.